Burger King pa ditët nga një vegetarian, pasi ushqimi i tij ishte gatuar në të njëjtin vend ku piqesh mish. Një grup me disa njerëz vegetarian të pakënaqur me ushqimin e tyre janë mbledhur së bashku për të ngritur një padi kundër Burger King, pasi kompania u zhvillua se po gatuante ushqimet e tyre në të njëjtin skar ku piqesh mish. Paditësi Philip Williams citon gjithashtu disa ankesa të tjera të ngjashme nga personat vegetarian që kanë komentuar në rrjetet e tyre sociale, të cilët pretendojnë se Burger King ishte gatuar ushqimet e tyre vegetariane bashkë me produktet e tjera të mish. Si rezultat, William po kërkon një shumë të papërcaktuar të dëmshpërblimi, dhe po ashtu po nxit Burger King të ndërpres gatimet Whopper Impossible në zgara ku piqet edhe mish. Pas këtyre padive, duket se Burger King po shqetësohet, sepse më vonë përgjigj duke siguruar se nuk do të ndryshonin mënyrën se si planifikonin të gatuanin hamburgerët e vetë.